përderisa ky testim nuk ka tagën ligjor, përderisa Ministria e Shëndetësisë po merr tagën ligjor të Ministrisë së Arsimit, të universiteteve, të urrave të mjekut dhe të infermierit, do të thotë që po thyen ligjin, po thyen autonominë profesionale, po thyen ligjet e vendit. Pra nuk mund të flasim për pasojat duke parë hapin e parë që po thyen ligjet. Ministria e Shëndetësisë ka për detyrë të bëjë investime, të bëjë makropolitika, jo testime masive, sepse janë universitetet, sepse janë organet tjera që bëjnë testime. Para kryeministrisë është që thjesht një mesazh për t'i thënë kryeministit, i është dërguar edhe dje me anë të peticionit, sepse protestat vazhdojnë nëpër oborët e spitaleve e institucioneve shëndetësore. Dhe të qësut është dhe shpresoj kështu do të veprojnë gjithë bluzat e bardha mbar vendit, do të vazhdojnë protestat tona çdo ditë në orën 11 për të shprehur indignatën në lidhje me atë që quhet denigrim të figurës së mjekut, infermierit, stomatologut, farmacistit, teknicientit, laboratorit e kështu me radhë.